Nuk mendoj do gjë tjetër veç se vrisja mendjen nëse do kisha qenë unë, had been me, një njeri me ngjyrë, një polic me ngjyrë në televizion i vrarë, shtrirë në tokë për tokë i vdekur, a do të mendonin prap shokët e mi dhe familja ime që jetët e njerëzve me ngjyrë kanë rëndësi, a do kishte pasur rëndësi jeta ime, shkroi Stallion. While the official Black Lives Matter Twitter account published a post shortly after the Dallas killings saying that it did not condone violence towards anybody, Stallion's post certainly resonated with a large portion of social media users, many of them supporters of the Blue Lives Matter movement. Teksa accounti llogaria zyrtare e Twitterit të Black Lives Matter publikoi një postim shumë pak shortly after, kemi marrë të pak të dhe një tjetër, shumë pak pas vrasjes së Dallas, të vrasjeve në Dallas, duke shkruar se nuk përkrahte këndon dhunën kundrejt askujt, pra këndon kemi thënë që përkrah një diçka të keqe është thelbi, gjithmonë në këtë sens. Postimi i Stallionit sigurisht që pati përkrahjen e resonated with, ka mbështetjen e, ose ka përkrahjen e një pjesë të madhe të përdoruesve të medias sociale, shumë prej tyre mbështetës të lëvizjes Blue Lives Matter, pra jetët me uniforma blu për policin kanë rëndësi. In his lengthy digital essay, Stallion challenged assertions that black people are unfairly penalized by law enforcement. It was his arguments about black-on-black violence that seemed to get the most attention. Drawing on his own experience, Stallion said he chose a career in law enforcement because në një ese digitale të gjatë, Stallion sfidoi ose hodhi poshtë akuzat ose supozimet, assertions, se njerëzit me ngjyrë penalizohen në mënyrë të padrejtë unfairly nga ligji, zbatimi i ligjit, le të themi, pra law enforcement. Ishin argumentet e tij për dhunën e të zinjve ndaj zinjve, pra njerëzit me ngjyrë ndaj njerëzit me ngjyrë, që dukej se morën vëmendjen më të madhe, duke nxjerrë eksperiencën e tij, pra drawing on his own experience, pra arri në përfundimin, nxjerr një përfundim nga eksperiencat e tij personale. Stallion tha se ai zgjodhi karrierën në zbatimin e ligjit, po e themi këtë law enforcement, sepse I watched and I lived through the crime that took place in the hood. Hood, shkurtimi për neighborhood. My own black people killing others over nothing. Crackheads and heroin addicts lined the lobby of my building as I shuffled around them to make my way to our one-bedroom apartment with 6 of us living inside. I wanted to help my community and stop watching the blood of African Americans spilled on the street at the hands of a fellow black man. Pash dhe jetova me krimin, through the crime, që ndodhte, took place, kemi thënë take place, kryet, zbaton, ndodh në lagjen time, shkurtimi i neighborhood. Njerëzit e mi me ngjyrë vrisnin të tjerët për hiç gjë, over nothing. Të varurit pas kokainës është zhargon, crackheads, të varurit pas kokainës dhe të varurit pas heroinës rinin radh, të rreshtuar në hall, në hallin e ndërtesës sime, teksa unë vija vërdall me nervozizëm shuffled around, ende isha vërdall, për të hapur rrugën, to make my way, për të gjetur rrugën përpara, për të hyrë në apartamentin me një plus një, le të themi, ku 6 prej nesh jetonin brenda. Unë doja që të ndihmoja komunitetin tim dhe të ndaloja, të mos shija më gjakun e afroamerikanëve që derdhej në porrugë në duart e shokëve me ngjyrë, pra njerëzit të tjerë me ngjyrë.